Mirëpërshëndes të gjithëve, mirë se erdhët në emisionin e përjavshëm Diplomaticus, dal nga dal. Përbërja re e Komisionit Europian po konfigurohet, ishte rasti më i fundit ajo i shefes së re të Komisionit Europian që do të zëvendësoj kështu Jean-Claude Juncker, bëhet fjalë për politikanën gjermane Ursula von der Leyen, e cila ka qenë deri vonë ministre e mbrojtjes në Gjermani, për të kuptuar se çfarë ndikimi do të ketë Komisioni Europian në proceset integruese. Kam të ftuar Teuta Vodo, është sekretare e jashtme e Partisë Socialiste. Mirë se erdhët. Përshëndetje, mersi ju gjeta. Si po shikoni të gjithë këtë situatë në Komisionin Europian? Kemi një zonjë e cila do drejtojë Komisionin Europian. Atëherë, është në fakt e para komisionere presidente grua, dhe kjo është për të përshëndetur, padyshim, është në fakt e vlerësuar nga fakti që është e para grua presidente, është e vlerësuar tashmë nga shumë aktorë të njohur, është një sinjal shumë pozitiv për barazinë gjinore në komunitetin europian, kjo padyshim, dhe gjithsesi, deri vonë ajo ishte ministre e mbrojtjes në Gjermani, ishte padyshim jo një nga zgjedhjet e para, pasi siç e pam edhe gjatë procesit nuk ishte një nga kandidatët të cilët morën pjesë në një fushat, siç ishin kandidatët e njohur nga grupimet politike që ishin tashmë të shpallura. Dhe ishte ndodhja ajo që pritej me pak fjalë, që asnjë nga kandidatët që garuan për të bërë president të Komisionit Europian nuk u zgjodhën, pikërisht sepse nuk arrijej dot minimumi i votave dhe në fakt u propozua një kandidat e re. E pam edhe ditë më parë kur krerët e shteteve u mbyllën në një midis tyre në një takim të mbyllur pikërisht për diskutuar mbi një emër i cili do të ishte i pranueshëm në mënyrë që të evitonin edhe për të bërë këtë procedurën që parlamenti refuzon, rikthehet sërish për të marrë një propozim të ri. Kjo gjë nuk ndodhi. Presidenti në fakt u zgjodh me 7 vota mbi minimumin e kërkuar. Kuptohet që ishte një rezultat shumë i ngushtë në fakt, nuk ishte shumë popullore edhe për shkak se nuk ishte njohur fillimisht. Socialdemokratët gjerman nuk e mbështetën për të filluar për ta përmendur këtë gjë. Kjo sepse patjetër duke parë edhe dinamikën ose duke pasur edhe disa rezerva të brendshme, vendosën që të mund të kishin një hap mbrapa, por socialdemokratët europian, ashtu siç e përmendi edhe presidentja e socialdemokratëve spanjolle, deklaroi hapur se ne ishim vendimtar, për të cituar fjalët e saj, në rezultatin e përfundimtar për të zgjedhur presidenten. Por ajo që është më e rëndësishme është patjetër për të parë edhe agjendën çfarë ka ofruar von der Leyen. Kemi një kronik në fakt, shikues nderuar, që ka të bëjë pikërisht me zgjedhjen e von der Leyen në krye të Komisionit Europian dhe kthehemi në bisedë. Voti favorevoli 383. 383. Ursula von der Leyen është zgjedhur zyrtarisht presidente e Komisionit Europian pas një votimi mes eurodeputetëve në parlament. Ministria e mbrojtjes e qendrës së djathtë në Gjermani do të zëvendësojë presidentin e Komisionit, Jean-Claude Juncker, duke nisur nga 1 nëntori. Ajo siguroi një shumicë të vogël të eurodeputetëve në parlament mbrëmjen e kësaj të marte, ku 383 votuan pro dhe 327 kundër, ndërsa të tjerët abstenuan, nga 747 ligjvënës në total. I duheshin 374 vota pro që të konfirmohej si presidente e Komisionit Europian. Në maj u zgjodhen 751 eurodeputet, por 4 munguan në votimin e së martës. Në fjalën e saj pas votimit, Ursula von der Leyen tha se bëhet fjalë për një përgjegjësi të madhe dhe se dëshiron një Europë të bashkuar. If we are united on the inside, nobody will divide us. Nëse jemi të bashkuar në brendësi, askush nuk mund të na ndajë. Besimi që më jepni mua është njëkohësisht edhe besimi që i jepni Europës. Është besimi për një Europë të fortë dhe të bashkuar nga lindja në perëndim, nga jugu në veri. Gjithashtu është një përgjegjësi e madhe dhe puna ime nis tani.
Le të punojmë së bashku në mënyrë konstruktive. Ursula von der Leyen është 60 vjeç, ka lindur në Bruksel dhe ka 7 fëmijë. Ajo është gruaja e parë që zgjitet presidente e Komisionit Europian. Komisioni harton ligjet e EBE-s dhe ka fuqinë të gjobisë shtetet anëtare nëse është e nevojshme. Ajo ka premtuar se do të nxjisë Bashkimin Europian të luajë rol më të madh në mirëqenien sociale, në trajtimin e varfërisë dhe ka theksuar se do të luftojë për rritjen e të drejtave të grave. Në një deklaratë para votimit në parlament, Ursula von der Leyen tha se synon edhe një rol më të fuqishëm të Parlamentit Europian në procesin legjislativ të BE-s, sepse deri tani vetëm Komisioni Europian ka të drejtë të ndërmarrë nisma ligjore. Deri në votimin përfundimtar, Ursula von der Leyen pati një betejë të ashpër në Parlamentin Europian. Pasi e paraqitur si kandidate kompromisi, ajo nuk gjente përkraje sa duhet, kryesisht nga grupi i Partive Socialdemokrate Europiane. Të gjelbrit dhe të majtët patën deklaruar javën e kaluar se nuk duan ta votojnë ministren gjermane të mbrojtjes. Teuta, çfarë fëmijë mund sjell von der Leyen në BE? Atëherë, unë edhe duke lexuar programin e saj, pikësparje është roli i presidentit komisionit që të mund të ketë një longazh, një gjuhë ashtu siç e pam deri tani, pra që të mund të shprehë unitetin. Është fjala e parë dhe e dyta, unitet në diversitet. Tani, përsa i përket disa sinjaleve pozitive që unë pash tek presidentja e re, është pikërisht fakti që e përkrah zgjerimin, e përkrah antarësimin e Maqedonisë së Veriut dhe të Shqiperisë, dhe pikërisht do ta shikojmë edhe në tetor edhe qëndrimet që do mbahen nga vendet anëtare, nga Këshilli. Pra procesi i zgjerimit do jetë në fokus të von der Leyen, jo vetëm çështja e Brexit apo situata ekonomike, sociale e BE-s. Po, ishte një nga pikat që ajo e shpalosë, në fakt, në programin e saj. Duhet shtuar këtu që ishin socialdemokratit europian që insistuan dhe bën presion që kjo gjë të mund të ndote dhe të mund të fokusohen më shumë. Përpara votimit, në fakt, po. Përpara votimit, por edhe pas votimit, presidentja spanjolle e socialdemokratëve shprehu që ne do sigurohemi që të qëndrojmë që të fokusohemi sa më shumë tek detyrat e presidentes në mënyrë që të mund të shikojmë dritën e rezultateve. Kështu që zgjerimi patjetër që do të jetë në fokus të presidencës von der Leyen, por ndër të tjera duhet theksuar se janë edhe disa pika shumë të rëndësishme, edhe që ndërlidhen në mënyrë të jo drejt për drejt edhe me zgjerimin. Pra, ne kemi dëgjuar shpesh presidentin francez Macron, i cili ka shprehur qartë që do të reformoj Bashkimin Europian. Nuk është një lajm në fakt, sepse ka tashmë një kohë të gjatë që po këmbgullet mbi një reformim të BE-s, madje ai e ka shprehur qartë që nuk do ketë një zgjerim të ri, nuk do ketë hapa të reja pa reformim. Tani, duhet parë edhe çfarë do të thotë reformim për të, duhet parë edhe kompromisit që do gjej me homologët e tij, pasi sigurisht nuk është një ndërmarrje, një iniciativë që mund ta marrë vetëm një vend i vetëm, siç është Franca, por këtu është gjetur edhe gjuha e përbashkët edhe me vendet kryesore, vendet themeluese të BE-s. Ajo që mua do më pëlqente që të shikoja këtu më tepër është pikërisht fakti që gjitha kjo reformë që ka të bëjë me ekonominë digjitale, ka të bëjë me ekonominë e gjelbër, me ndryshimin klimatik dhe masat që duhen marrur, duhet shkojnë dorë për dore me zgjerimin. Në fakt, tashmë ka një deklarat edhe nga vetë presidenti Macron që thot pikërisht patjetër që jemi të hapur ndaj zgjerimit, madje ai vetë është zgjedhur si një pro-europian, pra nuk është që është duke përjashtuar zgjerimin, thjesht është duke u fokusuar tek reformimi. Teuta, ju keni jetuar në Bruksel, keni ndjekur edhe zhvillimet nga afër, si realizohen politikat në Parlamentin Europian dhe në Komisionin Europian gjithashtu. Çfarë roli ka KE në BE dhe apo e humbet kredibilitetin dalë? Atëherë,
ka qenë një debat i vazhdueshëm. Në fakt, gjithë Bashkimi Europian që nga themelimi dhe deri tani ka qenë në një evolim të vazhdueshëm dhe është e drejtë që të ndodhi ky proces, edhe është e drejtë që edhe gjithë procesi i shpicen kandidat, pra kandidati për president Komisionit Europian të mund të evoluojë dhe të mund të mendohet një mënyrë më demokratike, më transparente për qytetarët, në mënyrë që të mund të fitojë më kredibilitet. Komisioni Europian, sot që flasim, është i vetmi organ europian që mund të marrë iniciativa ligjore. Pra, edhe vetë Parlamenti Europian nuk mund të vi me iniciativa ligjore. Përsa i përket rekomandimeve që ka dhënë Komisioni, duhet pasur parasysh që Komisioni ka një natyrë teknike, mbi të gjitha teknike, që do të thotë që bën vlerësimin e mbarvajtjes, duke u bazuar tek pjesa analitike, duke u bazuar tek shifra, duke u bazuar tek faktet, patjetër duke i analizuar ato, pra të gjitha ato raporte që vinë nga vendet kandidate, në rastin konkret nga Shqiperia, ka një zyrë e cila merret pikërisht me analizimin e të gjitha arritjeve që janë bërë deri tani. Është duke humbur kredibilitetin e gjithë Bashkimi Europian, u trondit patjetër, për shembull edhe nga Brexit, ka pasur shumë debate të brendshme mbi mënyrat se si merren vendimet. Pra, vendimarrja ka qenë gjatë gjithë kohës në fokus të kritikave. Pikërisht sepse disa nga vendimet, ashtu siç ndodhi edhe diskutimi dhe që u dol hapur me një emër caktuar, von der Leyen, ishte pikërisht një vendim që u mor me dyert të mbyllura. Sigurisht ishte një kandidate që patjetër reflekton, pasqyron pak a shumë të gjitha ato kritere që do pranoheshin nga grupet kryesore politike në parlament, në mënyrë që të mund të kalohej në vot, në konsensus, por gjithsesi duhet pasur parasysh që është një proces që duhet të demokratizohet më shumë. Gjithçka që po ndodh, pra e gjithë kjo tronditje, unë preferoj ta shikoj gotën gjithmonë gjysmëplot, është duke vepruar për mirë, sepse është duke rritur edhe transparencën edhe integritetin e Bashkimit Europian, e cili është kritikuar gjithë kohës. Është një Parlament Europian me përbërje të re, ku ka shumë forca le të themi të ekstremit të djathtë, po gjithashtu edhe forca populiste të majta, sa e komplikon kjo punën e PS? Atëherë, në këtë rast, në zgjedhjet e majit të këtij viti, në fakt kemi disa rezultate pozitive, pikërisht sepse në tre grupet kryesore politike janë të treja pro europianizimit. Pra, me të gjithë rezervat, limitet që mund të kenë, por janë tre grupime politike të cilat janë patjetër duke konsideruar vendet e Ballkanit si antarët e ardhshëm të Bashkimit Europian. Kjo është shumë e rëndësishme për të parë dhe tjetra pikë pozitive është gjithashtu fakti që nacionalistët, populistët nuk arritën dot të mirënin shumicën dhe kjo e lehtëson disi faktin që ne jemi duke pritur hapjen e negociatave. Në fakt, siç e thënë ti, në tetor ne presim një vendim që vetëm është shtyrë në mënyrë të vazhdueshme. Sa optimiste jeni për një vendim pozitiv në tetor për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut? Atëherë, në zgjerime të ndryshme, përgjatë zgjerimet që kemi parë, të paktën zgjerimet e fundit në 95-ën, 2004-ën, 2007-ën, 2013-ën, kanë qenë secila raste më vete, pra me bloqe të ndryshme. Kanë ndryshuar dhe kriteret gjatë tyre viteve. Dhe patjetër që kriteret janë ndryshuar, patjetër që është rritur edhe skepticizmi ndaj vendeve të reja, duke parë edhe ka shumë ndryshim, ka shumë diferencë midis vendeve lindore dhe atyre perëndimore. Në fakt, jo më kot, presidenti francez erdhi edhe me një propozim pra i trenit me 2 shpejtësi, që sigurisht që u kritikua sepse do të thotë në një farë mënyre që ne po i dorëzohemi ides që do i kemi këto diferenca drastike brenda Unionit, do kemi vendet perëndimore që kanë një tjetër zhvillim ekonomik dhe ecin me një shpejtësi tjetër dhe vendet lindore që
kanë shpejtësi të limituar patjetër, dhe kjo do të thotë që vendet e reja akoma do të kishin edhe do të ishin akoma më të marginalizuara në krahasim me vendet e Europës qendrore dhe lindore. Gjithsesi, për të rikthyer tek pyetja, është shumë e rëndësishme që ne deri tani jemi duke u fokusuar tek rekomandimet e Komisionit, dhe këtu duhet ta ndërlidh edhe me çfarë po ndodh aktualisht, pra e gjithë situata politike, zgjedhjet e 30 qershorit, që edhe duke pasur parasysh këtë situatë kaq kritike, reflektojnë tek ajo që ne referohemi kushtetueshmërisë dhe ligjshmërisë. Pra, një datë e cila me shumë gjasa, pra siç ishin duke e komentuar shumë analistë apo edhe qytetarë të tjerë që ishin duke pyetur nëse do ndodhin apo jo, fakti që këto zgjedhje ndodhen ndihmon për t'i dhënë më shumë besueshmëri Shqipërisë si një vend kandidat që është duke marrë seriozisht shtetin e së drejtës. Pra, gjithçka që lidhet me shtetin e së drejtës, të drejtat e njerëzit, një datë e tillë siç ishte një datë zgjedhore dhe që duhet të respektuar edhe rrjedhimisht në një sistem demokratik ku s'mund t'i mohohen të drejtat qytetarëve që të mund të shkojnë dhe të votojnë në votimet e radhës. Kjo është një nga pikat që mund ta përforcojë dhe mund t'i japi një besueshmëri më shumë për votimet e tetorit. Ka vështrime të ndryshme për këtë, po gjithsesi çfarë do ta pengonte atëherë Tiranën dhe Shkupin për të marrë një vendim pozitiv? Atëherë, përsa i përket rekomandimeve në vetvete, ato janë plotësuar. Jo vetëm që janë plotësuar, por nëse shikojmë në rastin ton, disa nga pikat madje janë të i kaluar. Duhet kemi parasysh që janë rekomandime që nuk kanë një limit. Pra, janë rekomandime që patjetër do vazhdojnë të mbikëqyren, do vazhdojnë të monitorohen, pasi natyra e tillë, siç është për shembull shteti së drejtës apo reforma në drejtësi, do ketë një vazhdimsi, ndërkohë që ne presim hapjen e negociatave sa më parë. Unë mendoj që janë pikërisht vendet skeptike patjetër që përbëjnë problemin më të madh në këtë rast. Fatkeqësisht nuk varet nga ne, nuk është një vendim që varet vetëm nga detyrat e shtëpisë që ne jemi duke bërë, por varet sidomos nga kredibiliteti ose më saktë nga qasja që kanë disa vende, siç është Franca, Danimarka tashmë, apo Hollanda, që nuk kanë hezituar që të mund vinë edhe me qëndrime shumë të forta kundër Shqipërisë. Çfarë mund të bëjë Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut për t'i bindur këto vende skeptike deri në muajin tetor? Atëherë, unë mendoj që thjesht duke shkuar përpara. Pa humbur shumë kohë, mendoj që na ka marrur shumë kohë edhe e gjithë kjo situatë politike, një pjesë e mirë e energjive ka ikur pikërisht me konfliktet e brendshme. Mendoj që është shumë e rëndësishme që të mund të fokusohemi tek reformat që janë duke u ndërmarrë ndërkohë, dhe le të themi që asi ynë karta jon fituese është patjetër reforma në drejtësi. Dhe ndërkombëtarët janë duke pritur dhe rezultatet që në fakt jemi duke i parë, patjetër që nuk ka shkuar me atë shpejtësi që qytetarët kanë pritur apo që ne kemi dashur, por fatkeqësisht jo patjetër për shkakun ton, prandaj edhe që mendoj duke ju mëshuar avancimit dhe zhvillimit sa më të shpejt dhe gjithashtu sa më transparent të reformës drejtësi do jetë patjetër karta jon fituese. Zonja Vodo, ishte shumë kënaqësi që kisha në studio. Faleminderit, kënaqësia ishte e imja. Shikuesëruar, ju falenderoj për vëmendjen. Bashkëshim javën tjetër, vijoni të na shkruani mendimet tuaja në faqen tonë në Facebook. Emisionin mund ta ndiqni edhe në YouTube. Bashkë mirupafshim.